Adretik Ali Madhi, kryetari i partisë Balli Kombëtar, është kandidati i 20 i opozitës që dorëzoi në KQZ formularin e dekriminalizimit, duke pranuar kështu të jetë deputeti i qarkut të Vlorës. Në një intervistë për Report Televizion, Ali Madhi tregon se pse mori këtë vendim. Duke parë që marrëveshjet politike historikisht ndaj Ballit Kombëtar nuk kanë funksionuar me Partinë Demokratike, pra më detyroi mua që unë të ndjek procedurat nëpërmjet institucioneve të shtetit dhe të zbatoj ligjet e kushtetutit. Në rastin konkret, Partia Demokratike nuk e ka mbajtur fjalën e dhënë dhe ecën e shqiptarit, ajo na ka tradhtuar historikisht. Djegja e mandateve konsiderohet një vendim i dëmshëm nga isha lehati i Bashës. Po unë gjikoj që këto janë raste ekstreme në cilën e dëmtojnë shumë procesin e Shqipërisë dhe shqiptarëve. Unë mendoj që një vend antar i NATO-s duhet cilët si një vend antar i NATO-s dhe duhet të respektoj parimet e këtyre vendeve më demokratike. Në parlament, Adriatik Ali Madhi thotë se nuk do të jetë një shtojtë të majorancës. Roli jon kryesor është në opozitë, nuk është roli jon për të ngritur kartonin, pra do të jem pjesë e qëndësishme dhe do jap kontributin tim, sepse sigurisht kam një karrierë gjatë në politikë. Deri më tani janë betuar 14 deputet të rinë të opozitës dhe 3 të tjerë bashkë me Ali Madhin presin nga KQZ-ja zyrtarizimin e mandatit. Me këto shifra, parlamenti numëron 99 anëtar.